Do përqanë se artistë të thjeshtë. Jo, i ma shumë. Është bërra thënë mi që është më vështirë me në Josh 4 Diva në të njëjtën kohë, sidomos kur janë të gjitha femra. Dhe kur kanë nga 3 diva brënda, dhe kur kanë edhe 10 diva. 10 thonjë. Po. 10 të vetat, 10 të vëna. Pra, sa? 8-10. Hey. Unë i kam të mija që 7 vjetë thonjë. Po si lanam që pari aty që unë i thira që jo, dil ti, jo, dil ti. Po si u kapet për do në të i ka paruket njëra tjetërës. I kap. I keni të këtë uaj? Parukat, jo. Më mërë të keqen ti mua se janë kaqurelet e mija, ja. E një sekundë. O, zja. Hajde, hajde shkulli, hajde shkulli mirë njerë. Okej, të tuat janë. Unë s'kam flokë të shkullu. Unë i kam të dhëna dhe jam kenare, po ta themë. Dhe mund më kapësh nga bishti, po. Okej? Mama's break. Hajde një këtu të të kontrolloj flokët. S'dua. Si në kontrolloni për morra atërë. E të me. Normal, normal. Se nga kujtohë se e pas të s'ka flokë, unë jam në fazë rënje. Po bjeri më... Në qofë se nuk do një të humni as një nga video tona, klikoni subscribe të kanali i një YouTube-it. Për gjithë ju që bëni subscribe, 7 vjetë mbarësi.